Ngjarja e rëndë ndodhur pak ditë më parë në portin e Durrësit ku një efektive 25 vjeçare humbi jetën pasi u aksidentua nga një kamion në vendin e saj të punës, ka bërë që autoriteti portual në Durrës të bëjë thirrje për respektimin e rregullave të sigurisë brenda mjediseve të portit. Respektoni rregullat e qarkullimit rrugor brenda territorit të portit, kështu shkruan autoriteti portual Durrës nëpërmjet një postimi të postuar në faqen zyrtare në Facebook. Autoriteti portual Durrës këshillon drejtuesit e mjeteve për të respektuar rregullat e qarkullimit. APD këshillon që mjetet të ngjiten ngadalë dhe të mos bëhen manovra të papërgjeshme. Gjithashtu, APD bën thirrje që të ruhet distanca e sigurisë. Nga ana tjetër, autoriteti portual i Durrësit i kërkon drejtuesve të mjeteve që të respektojnë punonjësit gjatë ushtrimit të detyrës. APD nëpërmjet këshillave u kërkon drejtuesve të mjeteve që të ndalojnë me kujdes dhe të respektojnë çdo ndalesë sigurie.